klienti im nuk e pranon akuzën, nuk e ka pranuar as edhe në momentet më përparshme, pasi është i bindur që s'ka lidhje me pevrat penale për cilat është marrë i pandehur sot në këtë moment që flasim, dhe kundërshtoj me forcë përpara kësaj gjykate të gjitha akuzat dhe faktet që i atribuohen këtij shtetasi, pra Ekuran Markut. Në ditën vim patjetër që dhe gjatë seancës gjyqësore që do të zhvillohen gjyqi të merit, do kundërshtojmë dhe do të paraqesim edhe ato fakte rrethana të cilat tregojnë që ky shtetas pra Ekuran Marku nuk ka lidhje me vepra penale për cilat është marrë i pandehur. A njeh Ekuran Marku me pandehurit e tjerë në këtë proces, avokat? Me Eltion Bregasin është njohur në vitin 2015 në fushatën elektorale. Në njohja e tij përfundon vetëm në atë vit, pra gjatë të fushatës elektorale dhe asgjë tjetër. Siç ka fol, siç ka bë Eltion Bregasi, Ekuran Marku nuk ka lidhje, nuk ka djeni për çdo aktivitet apo deklarim të tij që mund të ketë bë Eltion Bregasi. Njohja e tij përfundon vetëm në kuadër të fushatës elektorale, viti 2015. A mund të thoni diçka ndihje me ish-gatisin tjetër, si janë procedurat në dinin tonë ju jeni edhe avokati? Po. Person tjetër. Është më aktualisht po ndjek rrugët ligjore në për të kërkuar pse të dalë drejtatia në rastin konkret, është në vlerësimin po do të paraqitet, pra të pritën që të përfundojnë procedurat e ekstradimit dhe pastaj do të vinë në Shqipëri dhe të përballet me drejtësinë. Ka bërë kërkesë për azil apo jo? Nuk di t'ju them për këtë pjesë, por di që po ndiqen rrugë ligjore për ekstradimin, ato procedurat të cilat kanë kohën e tyre, marrin kohën e tyre. Kjo është e gjitha. Kemi një pyetje procedurale, avokat, duke qenë se ndërkohë që pritej ekstradimi Ekuran Markut, gjykata është duke shqyrtuar në seancë paraprake. Sot gjyqtari i gatshëm i komunikoi vetëm masën e arrestit apo edhe faktin që ai është marrë pandehur? Jo, në rastin konkret sot ju komunikua vendimi i masës së sigurisë që është marrë ndaj tij në mungesë të tij. Kjo konform nëni 248 që e ka të domosdoshme që të dalë përpara gjykatës për tu njohur me vendimin e masës së sigurisë. Ndërsa për faktin që është në ripandehur ai është në dieni. Edhe një pyetje avokat, Ekuran Marku në vitin 2015 nuk ka qenë pjesë e strukturave të kartës derisa ka marrë pjesë në fushat? Ka qenë. Në 2013 ka filluar punën si punojës i gardës në cilësinë rojës, pra ish ministrit Sajmir Tahir dhe pastaj në kuadër të fushatës elektorale ka rastisë që është njohur me Eltion Bregasin. Por nuk po them që është marrë me fushatë elektorale Ekuran Marku. Në kuadër të asaj fushate që është bërë për subjektin elektoral, Partia Socialiste është njohur me Eltion Bregasin dhe ka rezultuar në akte që është Eltion Bregasi sipas akteve që pas ka referuar tek bashkëtorët e drejtësisë informacionet që implikojnë Ekuran Marku, gjë të cilat Ekuran Marku i kundërshtoi me forcë në këtë seancë gjyqësore. Faleminderit. Kalosh.